Mirë dhe të flasim për zhvillimet në Kosovë, të ftuar nëpërmjet një komunikimi online kam zotin Lulzim Veliu, ekspert për çështjet europiane dhe njohës i mirë zhvillimeve në Kosovë. Zotin Veliu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma ju dhe gjithë shikuesve të televizionit ora. Zotin Veliu, një provokim, një përpjekje politike apo një situatë e cila realisht është delikate në Kosovë për shkak të sjellje si farfor me Beogradit dhe instrumentave që përdor në veriun e Kosovës? Po, një situatë e tensionuar është duke vërtetuar në kohët e fundit në Kosovën, në pjesën veriore të Republikës së Kosovës, mirë po, edhe iniciativa sërbe është një provokim i qartë për kundrejt institucionet e Republikës së Kosovës pas disa provokimeve të cilat fatkeqësisht diplomacia kosovare nuk u gjet ashtu si duhet dhe me apo pa dashin e saj ra në grasën e provokimeve nga Serbia. Pse ra në grasën e provokimeve? Po, Serbia me sa duket nuk është në momentin në cilin ndodhemi, Serbia është më së paku e interesuar për stabilizimin e rajonit e aq më pak për arritjen e një marrëveshje me Republikën e Kosovës, pra një gjë e tillë ja edhe aq më shumë ja vështirëson edhe situata në luftën ruso-ukrainase, ndërsa diplomacia jonë i bëri disa gabime duke filluar nga mos dakordimi që për targa me thirrjet që u bën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithë të cilët shumë mirë diti ta shfrytëzoi Vučići dhe me së bashku me bandat kriminale të cilat veprojnë në veriun e Kosovës, duke tërhequr të gjithë deputetët përfaqësuesit në komunat veriore, por edhe policinë, gjyqësinë dhe prokurorinë. Pra, është tërheqje totale dhe në një farë mënyre. Pas këtyre provokimeve, Kosova është kthyer mbrapa në vitin 2011. Pra, sikur në pritjet e një shansi të tillë, Vučići është ka kohë të gjatë që është duke pritur. Sidomos pas daljes së planit franko-gjerman për arritjen e një ujdie apo një stabilizimi të situatës për një periudhë të caktuar kohore, ata duke mos dashur që të arrini marrëveshje e cila do të stabilizon të rajonin dhe do të jepte mundësi Kosovës në integrimet euroatlantike, provokuan në të gjitha mënyrat. Ndërsa diplomacia kosovare, me apo pa vedije, me ra gras e gjithë kësaj dhe ata do më honë fajsin e Vučićit po e ndonë me politikën kosovare. Zotin Veliu, a ka një lloj perceptimi në një farë forme të dobësisë së institucioneve të Kosovës për faktin se sa herë Kosova përpiqet të zbatojë marrëveshjet, të zbatojë ligjin, të zbatojë kushtetutën, gjithmonë duket se faktori ndërkombëtar e kërkon zgjidhjen pikërisht të Kosova sa herë që Serbia tensionon situatën. Parë në këtë aspekt, unë mendoj dhe e kam thënë dhe po e thëmë gjithmonë se diplomacia nuk mbëhet me populizm, diplomacia me slogane sportive nuk bëhet, dhe do më honë janë gjërat të cilat ndikua negativisht, dhe një gjithë duhet a kemi të qarë për kundër luftës të lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës, liria e Kosovës u mundësua falë intervenimit të Shtetet Bashkuara dhe vendeve aliate, andaj ne jemi të detyruar që çdo gjë të bëjmë në koordinim të plot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, kësaj radhe i kanë bërë disa hapa mbrapa, të cilat do të na kushtojnë në kohë. Jo rastësisht, kryeministja e sërbe një thirrje për kthimin e ushtris apo policis sërbe e bërin nga Tirana. Pra, ata dëshirojnë që gjithë këtë të kthejnë sërish në OKB, atje ku ka veto Tirana dhe Rusia. Zotin Veliu, duke parë zhvillimet në Kosovë, është një moment realisht delikat përse për këtë konfliktit? Është një
realisht një konflikt, një moment shumë i ndërlikuar apo edhe delikat, dhe një gjë të tillë po e ndërlikojnë vetë politika kosovare dhe ajo serbe. Unë një mund të them që është mëse e qartë e zeza mbi të bardhë që nga arritja e marrëveshjes dhe pakon e atë historik, të gjitha janë të renditura dhe të nënshkruara e të miratura në mes të dy palve dhe nuk ka fuqi që mund t'i kthejmë mbrapa marrëveshjet e arritura, pra marrëveshjet ndërkombëtare që disa prej tyre edhe janë të ratifikuara në parlamentet përkatëse. Andaj, këta duhet të hapin sytë dhe të thojmë këtyre provokimeve edhe gjithësaj politike që më tepër është duke u bërë për konsum të mbrendshëm, si në Serbia ashtu edhe në Kosovë, që një herë e përgjithmonë të ulemi seriozisht dhe t'i vëm në po mundësit e arritjes e marrëveshjes përfunditare. Shumë qartë para pak kohësh e tha një diplomati Escobar se në qofë se Kosova nuk pajtohet me asociacionin të cili është në tavolinë, atëherë le turnoj dhe të nërë propozoj një. Kemi një sa kohë që qeveria Kosovës nuk e merë përbalë të tirje të tirë. Mirë po, unë nga këtu ju bëjtire që tjenë shumë kujdeshëm dhe duhet të adinë shumë mirë se mbështetja Amerikane një ditë edhe mund të hupë. Pra, jo rastësisht, javën e kaluar, një senator në shtetë të bashkura të Amerikës u shpreh shumë qartë se nuk do të të që do herë shtetët e bashkuara të Amerikës do mbështesin Kosovën. Mjaft qartë u shpreh dhe ishë i dërguari i shtetët bashkuara në kohën e Trumpit. Grenell. E këni qartë për Grenelli. Po. Po, mirë, ne tash nuk do merremi me ishat. Aktualisht kemi një qeveri tjetër në shtetë bashkuarë dhe do flasim e diskutojmë me ta. Ata ju dhanë mundësit, ata kërkuar nga Kosova që të koordinohen dhe gjdo veprim i Kryeministrit Kurti edhe i qeverisë Republikës e Kosovës që bëhet pa u koordinohen me shtetet e bashkuarat e Amerikës është humbje kohës kotë. Për ndryshe, ata në gjdo moment po e denigrojnë qeverin e Kosovës për kund drejt qytetarëve të Republikës e Kosovës, për kund drejt negociuzve, por edhe për kundrejt Serbis. E them këtë, se përderisa në një moment vendos për një jo të madhe, ndërsa momentit që i bëhet e tiri e fuqishme, ata prapë të tyruhën dhe këthehen aty në vendin ku ishte. Këtë pra është në fjallët e tjera është denigrim i qeverisë Republikës e Kosovës edhe i vetë personaliteteve që jënë brenda qeverisë e Kosovës. Steviliu, ju pak më parë thatë se është e situatë e cila ju shërben për politikën e brëndshme, qoftë Vučić në Serbi, qoftë Kurtit në Kosovë. Vučić kuptohet për shkak se nuk do një marveshe përfundimtare. Po pjesa e Kurtit është thjesht refuzimi që ky ka ndaj asociacionit, apo ka dhe çështje tjera? Po, une e thash se ju shërben të dy palve, duke pasur për pas se në momentin aktual, presidenti sërb është në presion të dy anshëm, në njëra nën nga bashkia ndërkombëtare, për shkak edhe të sankcioneve ndaj Rusisë, por edhe për shkak të arritjes në marrëveshje me Kosovën, pra ai gjithë këtë e bën për konsum të brendshëm, për të thënë se ja se ne çfarë po bëjmë dhe si po qëndrojmë. Ndërsa pjesa jonë edhe në pjesën tonë është sikur ajo që e gjithë në narrativa e lëvizjes vendosje është ndërtuar në mbi asociacionin e komunave të sërbe, ndërsa tash ka orë momenti që ajo duhet bërë. Duhet bërë, po ka mundësi për të bërë sjeshtë mëse, pra ka mundësi që të bërë që mëse mire. Jo këm gullje në rastet e veçanta, e pas taj tërheqje edhe dy hapan mbrapa. Duhet mësojmë edhe nga armiku. Vučići është shumë i vedishëm me atë farë bërë dhe silët. Ne e pomë shumë të qartë javën në kaluar me rastin e samitit të bashkimit e Evropian që unë bajt me Balkanit për endimur, për të bajt në Tiranë. Po, dhere në momentin e fundit, Vučići tha se unë, si shkas kishte pra emërimin e Rashićit, ministrën të qeverinë e Kosovës, dhe tha dhere në momentin e fundit se unë nuk dhe tjenë pjesë e samitit
ndërsa në atë moment që e poste mos pjesëmarrja e tij në summit është kundër interesave të Serbisë, ai i prapë i ndryshoi fjalë dhe erdhi e mori pjesë në summitin në Tiranë, edhe pse ishte njeriu më i falumtur i atij summiti. Duke parë kërkesën e Vučić kur thotë se do t'i kërkoj këforit që të fusë rreth 1000 trupa ushtarak në veri të Kosovës në Mitrovicë, në gjykimin tuaj është thjeshtje provokim politik i Vučić apo realisht po kërkon që një farë forme të legjitimojë ndoshta edhe një konflikt armatosur në atë vend? Kjo është një absurditet fare kërkon ajo. Në marrëveshjen e Rambujes, sikur të bëhim në nënshkrimin të dy palëve, pra në atë kohë të ish presidentit Milošević, ka qenë e planifikuar që brenda Republikës së Kosovës të veprojnë edhe 1000 apo 2000 policë sërbë. Mirë po, ajo gjë nuk u bë, edhe intervenimi i NATO-s, dhe është një gjë që më nuk do të mund. Një gjë të tillë është edhe vetë Vučić që është i vendosur që nuk mund të ndodhë, por e gjitha është për konflikt të brendshëm. Se ja si çfarë ne po bëjmë për të mbrojtur Kosovën. Ata e kanë shumë të qartë se ka ardhur momenti i fundit kur do të kemi një zgjidhje përfundimtare. Ju besoni që do të ketë një zgjidhje përfundimtare për Kosovën? Pa tjetër, deshtëm apo s'deshtëm ne edhe Serbia, një marrëveshje ndërmjet dy vendeve duhet të arrijet dhe do të arrijet, besoj, shumë brenda vitit që po hyjmë. Pra, a do jetë me njohje reciproke, apo do tjetë marrëveshja franko-gjermane, mbetet të shihet dhe varet shumë edhe nga sjellja dhe veprimet e të dy qeverive, pra Kosovës dhe Serbisë. Është kjo arsyeja një farforme që çdo qeveri në Kosovë, por edhe në Serbi një farforme i intereson që të ketë një lloj konflikti artificial për shkak se në rast të një marrëveshje duket se dy palët do të humbin diçka? Pra, një farforme do të humbë edhe Kosova diçka nga marrëveshja? Po, në fakt Kosova ka humbur boll dhe ka humbur mjaft, pra vetë pakoja e atë historit është një kompromis i rrimshëm i Republikës së Kosovës. Një gjithë duhet të kemi të qartë se në kushtetutën e atë historit, në kushtetutën Republikës së Kosovës e bazuar në dokumentin për e marveshjet e atë historit, pra parashihet që sërbët gjitho herë do t'i kënë 10 vendet rezervuar në Republikën në Kosovës, në qofë se edhe vetër një silë votu s'ka. Ata do t'i kënë 10 vendet rezervuar në Republikën e Kosovës, do t'a kënë një minister, do kënë 20 vendet ministra, pastaj të drejtat që i ka në komunat e tyre, nuk ka edhe asë një vend të dytë brenda Evropës, apo ku të qofë në botë që ka të drejtat që farë kanë minoritetet sërbë. E më keqja e madhe e gjithë kësaj është se asë një vendim që në vëjitët shumita të plukët, pra 2 të tretat, nuk mund të mirët nga shumita shqiptare, pa qenë edhe 2 tretat e shumitës sërbe. Drejt më e madhe nuk ka ku të shkej për një pakit për 5-6% sa sët janë në Republikën e Kosovës. Zveliu, kam edhe një pyetje të fundit. Sa herë flitet për asociacionin, duket se është një, po themi, kërkesë e cila e dëmton rëndë Kosovën. Si që ju e njihni kërkesën e Shtetet Bashkuar dhe së përmënyrën se si kërkohet kjo asociacion, a ndikon negativisht? Pra, pse duhet refuzuar në këtë formë? Asociacionin si që ishte miratuar pra me qeverin Mustafa apo me qeverin Thaçi që vitin 13 e 15, ishte shumë i dëmshëm. Për këtë arsye shkoi edhe edhe pse ishte aq i dëmshëm, arriti të marrë shumicën në parlamentin e Kosovës, dhe të një marrëveshje e tillë të merë miratimin e parlamentit tonë. Mirë po, fatmirësisht në atë kohë u dërguar në gjykatën kushtetuese, e cila kthehu me disa vërejtje të tjera që janë antikushtetuese, dhe falë atyre neleve që dolen antikushtetuese, qeveria e sotme e Kurtit e ka të drejtën të kundërshtoj. Mirë po, një marrëveshje ndërkombëtare që është bërë mes dy vendeve me ndërmjetësimin e SBA dhe Evropës, ajo duhet patjetër të realizohet. Pra, për këtë arsye kërkohet nga Kurti që filloj me hartimin e një statuti
për një asociacion të komunave. Pra, një statut që përkon me të drejten kushtetuese dhe me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Zoti Veliu, faleminderit që gjetët kohë. Faleminderit, gjithashtu.